Kjo se ne kërkojnë përveksion nga botuosit, ti çdo gjë në Shqipëri e ke kaotike, nuk mund të kërkosh çdo gjë. Ju pyeta për filtrat që kanë, sepse u përmend këtu që ka pasur një lloj filtrimi, ja më që unë situatë kaotike të botimeve. Filtrimi ka qenë fare i thjeshtë, do ja thojmë, dhe kam me këto bardhën të shpëtar. Unë vetë kam marrë gjyrat e si, redaksin e kam pasur pas here me njerëz të kualifikuar. Po ajo që ka qenë themelor në jetën time, si një valvë sigurimi, si thënë një filtr tamam, ka qenë që autorët mos pagonin tek unë. Janë shumë të rrallë autorët që kanë paguar me dëshin, jo me dëshin, me dëshin e tyre për të pasur një libër botuar. Por unë me drejtë që nuk do ta pranoja, me përshtatje raste që edhe kanë bërë. Por mund të them që ka qenë kjo si një test ndaj vetes time që ti nuk josh nga aparat. Ti shikon ke tjetri cilësinë dhe kjo është një gjë determinante. Dhe mund të them kam votuar autor të cilës janë emra. Për shembull Agron Tufën, për të parë unë kam votuar. Flutra Açka, Viola Isufaj, kam votuar gjithë autorë shqiptar, besnik mështar, ne keni këto, shumë autorë, nuk vetëm gazi, nuk e di se si se i marrësht. Jo vetëm pra, se po ndërryjun, po në 96-ën, më botoj mua librin, kur për ndit ndaluan vetë vratësin. Ishe shkrimtar i sigurt? Po nëse më i sigurt ashtë i poezia, është ajo. Po më i sigurt. Por, në vrasën për, ishte patente registruar. A i ma kërkoj librin me këmgullje, dhe jo vetëm që nuk pagova gjë, po më pagoje në orar pa u botuar libri akoma. Jo, letë të lejme, me që jene e mirë njërë. Marë një autor e re, Viola Isufaj, ja për përmend këtu, jo e keni kolege. Po, është kolege të këne. Më ka ardhur, ja kam bërë librin, së kërë shënë parët e mija, kam paguar shkrimtarin së më në ka dhejti, bëjnë parë thënje, se ishe ndërgjeshëm, që a i vajtë s'kishe vlera. Si kërras ka me dhjetër të dhjetër, autor të ri kam botuar, së shumë Dve një listë. Në sufi nuk lexoj, është pra problemi i shijes, ëh? Kjo është çështë, po them si botohet cili ishte filtri, apo jo? Po si t'ia bëjmë asaj vajzës që ka ndoshta aq është? Bujar, si t'ia bëjmë asaj vajzës që ka bindjen që po themi 90-95% të autorëve që botohen, autorëve të rinj që botohen sot nuk vlen, nuk lexohen. Sepse ajo vajza çdo gjë e ka. Ti jash me televizionin ju, apo çdo televizion jep starë shkrimtarë që kanë lidhje me dikë, dhe shafron mend që ato të jenë më afër publikut, se edhe publiku. Ja, për shumë jam i sigur të bësh ti një roman i do është bestseller, se janë të ndjeshën njërës dhe figura publike. Po kjo nuk është letërsia, jo, jo, të flasonë. Provojnë. Do është më ashtë të mëndë, jo, po të themo. Po të bësh ti një. Sepse unë mendoj që do filloj të botoj kujtime kur dalë në pension. Po jo, jo, para kujtime i sori të ashuji më të botash. Po problemi është që janë të ndjeshën njërës ndaj medias. Paraj, ajo, vajza përndëse, janë shumë të ndjeshëm. Paraj, dhe thotë bare, do reklamët, duhet, por do shumë para, për shumë sa sekonde duhet ke ju, për shumë 5 sekonde sa bënë të kjo, të bënë një reklamë një librit. Me sa dihun, vitrina e librit nuk përndë. Jo, jo, vitrina të shka, për shumë, them tjetë, vërtet, digitozet, për të imponuar. Ajo, ne, sigur që ja dim për ndërë, që ja bën top channel fans, po them çfarë duhet më tepër. Flasim, është një gjë tjetër marketingi nga pikpamje, më fal, se e keni radhën juve? Pa problem. Besniku është i shpishtë, mos të zemra apo pa. Është një tjetër gjë reklamimi nga pikpamja e marketingut që ti thua kushton, do të thotë që nëse ti ke mjaftuar shumë parë si botues, do po pra nëse jo pra nëse ti ke mjaftuar shumë parë, askush të pengon të zësh hapësirën publicitare. Një sekond, por kjo nuk do të thotë se është domosdoshmërisht një vlerë e cila ja vlen të promovohet. Unë besoj që është shumë më interesin e të flasim për atë çka është vlerë. Çfarë tha dhurata, pse nuk çon informacione? Se ndjej që informacioni është i domosdoshëm. Se njerëzit ti thonë ta dinë domosdoshëm mirë atje. Absolutisht. Nëse ju keni sigurojon dhe bën besë çdo libër, po të kesh parë, absolutisht. Po pse bota çfarë bën? Se që është palo ka e në? Po mi pra, paralel me të, ne nuk e kemi fare sistemin tjetër të filtrave të lerave. Kemi pra, sepse shkolla shqiptarë, ka thash, ka mundësi që nuk lezon njëri fare. Shko, askush nuk po do të vëj në një anë botusit, në anën tjetër lexusit. Unë besoj që kjo punë e librit, qarkullimit dhe vlerësimit librit, është janë halka të një zinxhiri dhe nuk është se s'funksionon halka e botimit. Janë të gjitha bashkë. Shikon që thash atë që kishe ndërmend? Ma bëre pasin. Ne marim dy kohë të caktuara të letërsisë shqipe, ato të para 90-s dhe këto të pas 90-s. Sistemi letrar, që tha dhe Gazi më dhe para 90-s ishe shumë mirë organizuar. Në që sens? Në sensin që një shkrimtar, kur kalon të filtrin, që kalon të atë filtre që ishe, ishe imbuluar filtrat, ishe imbuluar
nga gazetat, ishte i mbuluar nga televizioni shtetror, ishte i mbështetur nga radios, dhe ishte stari, ato që ne themi që bota ka star. Në kohën e monizmit, monizmi krijonte starat e vet. Pas 90-s, se funksiononte zinxhiri. Po, funksiononte zinxhiri. Pas 90-s ky sistem u prish. U prish sepse u prish dhe shteti, u prish sepse u prishën, ndryshuan kohët, dhe lindën edhe shpitbotuzi, kur shpitbotuze ishin me sakrifisat jeshtë zakonshme. Pra unë e di shumë mirë qëfar sakrifisat shka bërë bujari për të ushtruar këtë profesion. Është profesion shumë i bukur, po ishe edhe romantik, të bësh botusi. Në Shqipëri. Në Shqipëri shiteshin rrobat përdorura, duhet shesësh dhe libra, dhe më thënë ishe një gjë e jashtë zakonshme. Ose në Shqipëri në 98-ën, jo, diçka më vonë, bëj grushi shtetit, bujari boton dhe libra. Ishe nonsens komplet. Ta shi përmendimin tim, mbas 20 vjetësh, që themi që edhe tranzicioni ka filluar të mbaroj pak, sa duhet krijuar sistemi letrar. Sistemi letrar për të krijuar, jo për të krijuar se le besoj, ose shpresoj them që autorë shqiptar janë, por nuk kanë atë mbështetje që duhet kishin. Pra nuk kanë mbështetje nga sistemi, nga shpje botuse, nga gazetat, nga televizioni, nga librarit, nga bibliotekat, shteti duhet të mbështetë i parë, asnjë nga shkollat, blen libra, ju e dini këtë gjë? Nga shkollat. Ja le ta din shikuesit që as bibliotekë nuk blen libra. E dini ju këtë gjë? Jo, po marrin shembull të kështu. Edhe këto lexohet i falni ju. Lexohet në shkollat e Japonisë, por në Shqipëri nuk e di, në çfarë shkolle mund të lexohet. Mos ka që larg e ke këtu kufim ata lexohet më shumë, do thotë jo. Mirë, pra mirë, jo, pra ne po them që ne këtu kemë është prish sistemi, sistemi që ndoshta në fusha të tjera, pra në fushën e gazetarisë, sot ne kemi 30 gazeta përditshme, kemi 20 televizione, nuk e di që ka do gazeta televizione. Nuk ka rëndësi kush i marrën. Jo, jo, po ka rëndësi biznesi i fuqishëm. E po kjo është. Mirë. Atëherë bëhet biznes, bëhet biznesi i fuqishëm dhe shpje botuese. S'bëhet dot. S'bëhet dot. Ja të bëj një pyetje, më fal, më që do në formë debati. Pse nuk ka një sistem shpërndarje libri? Ju ka shkuar në mend? Sepse s'ka para. Sepse libri vetë nuk ka para. Do themi, ky bën 5000 lekë vjetra. 3000 lekë të vjetra. Që shkojnë në Konispol, do e 2-3 duar, do marrë 100 lekë vjetra, ai qesh me këtë gjë. Kurse ti një paketë cigare që bën 1000 lekë ka 20 duar ta shpien dhe prap fitohet. Në kush do të ketë sistem fal? Askush, sepse nuk ka interes në pikpamje të biznesit. Po jam shumë dakord. Se do danë i manjat shqiptar, i biznesmen, aq para se ka bërë, në çdo mënyrë ka bërë shumë mirë. Edhe të ngrej një sistem shpërndarje që do ketë shumë fitime mas një vitës, po themi, po këtë se bën njëri. Po, pa tjetër, po të marim shumbull e kove të fundit. Atë shteti zë da di fare. Panajiri vitit fundit, pra e 2011-ës, ishë një panajirët me sa djunë nga më të sukseshmi. Në shqitja. Okay. Ishë nga më të sukseshmi edhe në zhurmë, për tu desha me dalë. Pra, ishë një panajirë i sukseshëm, pse? Sepse para prakisht pati një zhurmë, ndoshta jo nga autor, Kamrat shkollë tek politika, kjo është fare qartë. Letrar, po dhe u ndihmuan dhe të tjerë. Me këtë rast jo fitum dhe ne. Pra me këtë rast fitum dhe ne. Pra këtë të shpëtoja që u bë zhurma. Ishte favor. U bë zhurma, pra u bë ajo mbulimi mediatik i jashtëzakonshëm. U krijuar një klim e jashtëzakonshme, përfitovi dhe letërsia letrare. Po. Pra e bën zhurmën politikanët. Po, tamam. Ne të mediave e ndihmuam çik më shumë. Po. Dhe përfitoi edhe autori ndoshta i vogël, sepse si mas atyre të dhënave që ne kishe shqitje gati 2 herë më shumë se vitin e kaluar. Atër... Si matë një juve që përfituan dhe autorët e vejgjel, dhe unë së të qoj autorët vejgjel, po letë themi që për të cilët nuk u bëzhurmë fare, sepse unë e shëtita... Oke, okay, pra, po kjo është problemi, s'kemi asë njërë shifra, dhe ishe shumë interesante. Jo, kemi bërë biseta me botusit, ku thajnë, që pavarësi se ne nuk bëm publicitet. Por, shite më shumë se sa vjetë. Shite më shumë, sepse nga zhurma që u krijuan, nga klima që u krijuan, erdhën 2-3 herë më shumë njerëz se sa vitin e kaluar dhe potencialisht ka më shumë njerëz. Dhe blerësi duke lëvizur, beso, e shoh që domethënë se hyri një biznes i të ri me shtim botuese sa. Si shumë biznese, nga ajo që tha bujari do ishte. Ta quajmë aventurë si duhesh ti. Mirë, është ashtu në biznes. Ka shndrym në biznes. Ta quajmë aventurë si duhesh ti. Madje mua mund të erum duket si aventurë se sa. Se sa biznes. Se shpogra së biznes azar. Dhe aventurë e bugur. Edhe kjo që po bënë. E rëndësishme dhe me sa di unë tje do të përqëndrohesh tek autorët shqiptarë. Po. Dhe madje në qoftë se sepse jam romantik, më fal, jo sepse jam romantik. Kontratat me autorët e mëdhenj, ata që sot janë pa diskutueshëm dhe të pa lëvizshëm nga letërsia shqipe, ti natyrisht tenton këtë brezin e autorëve të
këtyre 20 viteve. Problemi është ku do i gjesh ti këta, si do i njohësh ti këta? Kjo është një pyetje që unë e kam për ty. Tashi, unë u njofta me gazin nëpërmjet një publiciteti që bën në gazetën Shqip. Pra, unë bëra një publicitet që ka dalë një shtëpi botuese, siç funksionon gazi u ofrua. Gazi u ofrua. Po, kjo është fillimi. U ofruan dhe disa të tjerë, normalisht ne nuk është se erdhi njëri dhe botuam një. U ofruan disa me gazin, folëm, bashkëpunuam, lexuam librin. Ram dakord që ky ishte libri që ne mund të filloshim këtë aventurë të re. Si do takohen, të interesuarit takohen gjithmonë, besojun, mendoj. Pra, në qoftë se unë do kem sukses bashkë me gazin, ne të dy bashkësoni që jemi në të njëjtin varg, ne të dy. Dhe suksesi nuk do ta mas në kopje të shitura, po më shumë unë suksesin do ta mas në njohjen, në qoftë se gazit kur të vinë në një mision tjetër ti nuk do t'i thuash është një shkrimtar i ri, masi ka bërë 20 tituj. Kur të po, pra, dinë të gjithë, po gazin kur, ka humbur në këtë morinë e titujve që janë. Atëre, po pra, këtë po them, do mundohemi që ne dipse, themi. Besoj, dipse dhe megjithatë ta them pas pak, po fus një kronikën në Albanës dhe kthehemi te kjo pjesë bisede që dua këtu. Çdo krijues është i interesuar të di se çfarë mendon lexuesi për veprën e tij, sa lexohet dhe sa pëlqehet dhe sa ka arritur të ndikojë ajo në ndërgjegjen e artë dashësit. Në të njëjtën kohë ai kërkon të di edhe mendimin e kualifikuar kritik. Një kritikë e tillë është e domosdoshme jo vetëm për të ndihmuar autorin, por edhe për të krijuar një atmosferë të ngrohtë dhe të shëndosh mes krijuesit dhe kritikut, mes artit dhe lexuesit. Tërësht a lexoheshi në faqen e të prijafshme letrare drita të datës 31 korik 1988, e cila përpos zbatimit të parimeve kritike letrare të kohës, promovonte edhe nxiste autorët e rinj, duke shërbyer si një urë mirë komunikimi mes veprës dhe lexuesit. Të ngjashme me ta, Soko ishin edhe një sër revistash të tjera si Nëntori apo Zëri Rinis, të cilat rreshtën supotuari në vitet 90, pikërisht atëherë kur dëshira e shqiptarëve për të rrëfyer nuk njohu më bariera. Pavarësisht problematikave ideologjike që mund të kishin këto revista, funksionin e tyre primar atë të pajtimit të lexuesit me veprën e kryenin më së miri. Njerëzit lexonin dhe diskutonin në masë e njihnin gjithashtu edhe këdo që i futej punës së lodhshme të letrave, gjë që tashmë duket mrekulli. 20 vite më pas, jo se nuk ka revista letrare që qarkulloj në treg, por funksioni tyre është thuajse hermetik. Zëri i shkrimtarit të ri me vlerë është aty, por ai qëndron i izoluar, sepse askush nuk negocion mes tij dhe lexuesit. Se sa do të ndryshonte ky raport nëse kritika letrare në vend do të funksiononte, nëse çmimet e dhëna për libra të shkruara mirë do të ndikonin vërtet në miqësimin e veprës me lexuesin? Kjo është një pikpyetje e madhe. Pak po e sigurt, askush nuk e blen një libër vetëm se i lexoi një emër në gazetë, apo se ja dëgjoi një herë në televizor. Pra ishte materiali dhe në vazhdim të asaj unë po kujtoj që kur unë kam qenë në moshën e po them në 8 vjeçare, në kohën e adoleshencës, natyrisht mezi prisnim dritën që vinte ditë e diel dhe ishim të abonuar në shtëpi. Kjo kolan këtu është, le themi, është koleksioni i vitit 83 dhe unë i kam dhe të tjera të revistave nëntori që unë i kisha në shtëpi dhe vazhdoj t'i kem sot e kësaj dite. Revista dhe revistë letrare si që ishte dhe drita apo gazetë letrare ta quajmë asaj periudhe, të cilat komunikonin në mënyrë të gjërë me publikun. Themelor një dhëntime si një valvë sigurimi, si më thënë një filtër të mamë, ka qenë që autorët mas pagonin të konë. Ja shumë të rralë autorët që kanë paguar me dëshin, jo me dëshin të tyre për të pasur një libër botuar. Por unë me drejgjegje nuk do ta pranoja me përshin rase që edhe kanë bërë. Por më të themë që ka qenë kjo si një test ndaj vendestime që ti në një autor e re Viola Isuja, por po mend këtu, ju e keni kolege. Po, është kolege tek ne. Më ka ardhur, ja kam bërë librin, sigurisht në paratë mia, kam paguar shkrimtarin Ismail Kadhet i bëjmë parathoni, sepse ishte ndërgjeshëm që ai vajzë kishte vlera. Sikur as ka me 10 të tillë autor të ri kam votuar, s'është vetëm maj... ai. Dhe një listë. Sufi nuk lexoj, është pra problemi i shijes, ëh? Kjo është çështë, po them si botohet cili është filtri, apo jo? Mbarësh.
Jo vetëm pra, se po ndërryj unë, po në 96-ën, më botoj mua librin, kur për ndit ndaluan vetëvrasjen. Ishe shkrimtar i sigur? Po nëse më i sigur të ashtë i poezi, është ajo. Po më i sigur. Por, në vrasë për... Ishte patente registruar. A i më kërkoj librin me këmbgullje, dhe jo vetëm që nuk pagova gjë, po më pagoj në orar pa u botuar libri. Jo, letë të lejme në valë, me që jene e me një. Që se ne kërkojmë përveksion nga botuësit, ti çdo gjë në Shqipëri e ke kaotike, nuk mund të kërkosh çdo gjë. Ju pyeta për filtrat që kenë, sepse u përmend këtu që ka pasur një lloj filtri im, ja më që unë situatë kaotike të botinave. Filtri im ka qenë fare i thjeshtë, do ja thojmë edhe kam me këto bardhën e shpëtar. E unë vetë kam marrë gjërat e si, redaksin e kam pasur pas here me njerëz të kualifikuar. Po ajo që ka qenë, nuk josh nga aparat. Ti shikon ke tjetri, cilësinë dhe kjo është një gjë determinante. Dhe mund të them kam votuar autor të cilës janë emra, për shembull Agron Tufën, për e të parë nuk kam votuar. Flutra Açka, Viola Isufaj, kam votuar gjithë autorë shqiptar, besnik mështar, ne keni këto, shumë autorë, nuk vetëm gazi, nuk e di se si,